Abetarja, udha e shkronjave, standardet e larta, metodike shkelqyer, edukim i gjithanshëm. Ti më suesja jo dhe mira,
ore qast pranë na qëndroje. Daj ke zë në vend të shtrit, thell thell në zemrën tonë. Mësuese e dashur, ta di sa shumë të dua. Për herë, si nënë, do të mbetesh për mua, na falë se ndonjë herë, bëjmë dhe gabime, flasim pa leje. Ngecim në mësimin na falë se mirë njës të jebi ne dhe kur na qërton prapë, e shtrejnë të tije. Sa në zdrinë të përhapet edhe qedi bëhet blu, dhe ku lartë, dhe ku ma afer, në zëndijet ku, dhe nuk është ku ku mjaçka, dhe nuk është asdo një buf, është gendi kërkon plaçka duke bërë ofe uf. Qmu bëhet qorapet, ku është letoria, ku shmi mori libra, ku më shdu vizoria, dhe e pastaj klith it me ruar, ah, mësimi ka fiduar. Gjyshe, klasa pa në bërë ndryshe, në do gjërë në kontroloni, mirë bërë në ndimoni, ja ta themi midis nish, ajo gjyshe që pëqesh, do pushimi në gorë, mi i gotë që mush në dorë, ajo teta që është aty, që ka vesh barë dhe sy, mu të gjami një do hero, dhe troketi të ishte dera, ka shumë gjëra të tregoni, raste plotë të numëroni, të vegjel jemi vërteta, për ta gjëra i bëjnë me vetë, miru pafshi! Vegjel dhe bezon, më sën fjarë, pamarin, thua o balë, përse me ndonë, shti më suhet në fjenim, kur dhe mgryka dhe nga dig, hapim goje dhe bema, si kështu në të doktori, vitë që tingu, thuet pra, këtë tingu, këtë shkonje, ka dhe emri atë dheut, ka dhe fjallar Shqipëria, emri dashur, emri më më dheut. Hytek emra, Albania, Ileria, Arbëreshë, shkonja A, në fund, në mes, sa aty ti do t'a gjesh. Buzo qeshe e më të ambil, të një foshni, e shikon, ku do doqka, to polakët, dhe së pari pil buzon, e be, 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 e be, be, be. Bëm pra foshnja pa pushim, si kur të ishte në shkollë që përqyqe në mësimu. Her me buzo, her me gryk, shqip ton roket, bi, bu, ba. Dhe më pas, por se rritet, flot me gaz, së rrit, baba. Zanë të shkojnë, me je flutu, dua jones, ca e lutu. Shkojnë qipe, do pre dore, thurin bashkë një kurore. Shkojnë qipe, brekulli, vesu gjua, me ma gjimirë pas. A betare, libri parë, kur s'ke me për të ndar, të të ma një më të shtëpia me disë libra, të mija. Ti e dashur, a betare, në zdo faqe, një dritare. Na e hape ditë për ditë, ishe djele, ishe dritë. Mikja ime me e mirë t'i ke qere me mësove, abë të cere. Da e nuk dhe të haroj kur, dhe sa të bëhe më burë, mirë pashin. Tare mikja ime, që më falë shumë gëzime, bashkë në të një viturita, atë një herë nuk më zita, më të një zisë ledzoj, atë një shkojnë nuk a boj, kjallë shkojnë mirë e bukur, qëto e shkojnë duket por si flutur. O prindër, ju premtoj, se kur të rritemi, në qëto pundin të parë, veç një gjelbuan, të mos në gacmoni për gabim që bënë kur ishëm 7 vjeqarë. Ne imë sot fëmi, por mos heroni, shkëndëtarët e arqëm janë këtu, inxinjerët, artistët, afaristët e arqëm, të adeut janë këtu me ju, por a e disë më thonët mamaja, mëj bitë që të gjë fillon nga aja, se stua mëj mami, ne dim anë dhe zhënë, por shkencëtarë dhe artiste u bëme. Kur hymë në klasë, ose ditë e bukur, nëse se zërë të flasë, ndjeshim të lumëtur si lullin e duke, shim ajo si gjënë qëndrit, zërëm shë klasën, haruan kosh të shtëpit, si nuk e kuptuam që mësuam kaj shpet, si filluam baruam të një alfabet, se nuk në besoni që në mëndi i kemi, do një të digjoni sa bukur i semi, A, B, C, Q, D, Z, I, E, F, G, J, H, I, J, K, L, L, N, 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 O, P, Q, R, R, S, Š, T, C, U, V, Z, Z, U, Z, Z. A betare sa të dua, me ato shkronjat e tua, që të gjitha por si flutura, që të gjitha shumë të bukra, s'ke nga shkronja se këndan, që të gjitha i kam gjan, dhe për herë të respektojnë, pa do shkruaj letër të gjatë, që këtu e në berat, vlajtim do t'je dërgoj, dhe urime do t'je qoj, pa do shkruaj letër të gjatë,
këtë ditë ka i të gëzuar mësuesin falenderojmë. Me durime pa u lodhur, ABC-n na mësoi. Ju falenderojmë juve, o prinderi tanë. Si për herë, kur mësonim, na qëndroni për herë prane. Duke mbyllur festën tonë, mësuesve fjalë,